Tempull që tani më i përket kulturës. Kështu e ka cilësuar ministri Amirela Akumbaro këtë godin të re të ministris, godin kjo e cila ambart histori të trashëgimis kulturore dhe memorias filmike, e që jep vendin që i takon institucionit dhe artistëve në Shqipëri. Mirë se erdhët. Jo thjesht në Ministrinë e Kulturës, por në një nga ndërtesat mitike të kulturës, të trashëgimis kulturore, të kinemas shqiptare, të figurave të ekranit madh dhe të historis bashkore të Shqipëris. Hapsira ku ndodhemi sot, ndërtesa, arkitektura, dekori dhe fryma e saj, janë skena ku do të luaj sot e tutje, rolin shumë të rëndësishëm Ministria e Kulturës. Kryefjale e diskursit të Ministres Kumbaro ishte theksi tek fakti se kjo godin është e të gjithve. Sallat madhështore të kësaj ndërtese do t'jenë krejtësisht e në funksion e në dispozicion të njerëzve të artit e të kulturës për ekspozitat lira, për promovime, koncerte, performanca artistike, shkëmbime idesh dhe debatesh, edhe dëshirash. E përuruar në vitin 1952 nga udhëheqësit e Shqipërisë Komuniste, për arkitektin Shkreli, tani më Ministria e Kulturës, dikur korpusi qendror i Kinostudios, s'mund të mos shënoi shumë. Propaganda kërkonte hapësira të mëdha, kërkonte edhe financime të mëdha, në mënyrë që të bënte edhe mobilizime dhe tjetërsime të mëdha të natyrës, po themi të njerëzit, dhe me rënien e atij sistemi. Pra, në një farë mënyrë edhe kjo piramid e cila u ndërtua që ishin hapësirat e mëdha të Kinostudios. Por, nuk ra diçka, nuk ra fakti që ndërtimi kësaj godine shënon dhe lindje një kuartieri të Tiranës, që është ajo që ne quajmë Kinostudio, ka dhënë emrin krejt kësaj lagje Tiranës. Sa i takon faturës financiare, ministra ka këtë përgjigje. Për ndërtimi, rindërtimi, restaurimin e këti, e kësaj godine, nuk është harxuar as një lek nga buxheti i Ministrisë së Kulturës dhe as i qeverisë shqiptare aktuale, sepse është bërë me financimin e Alba Filmit me një projekt të filluar prej disa vitesh që synonte restaurimin e kësaj godine dhe që sot është të mbaruar. Ndërhyrje e të restauruese nuk kam prekur autenticitetin e ndërtesës, çka e dëshmojnë këto imazhe. Së jashtëmi është ndërhyrë në fasad, ndriçim dhe mjedisin për rreth godinës, i cili gjithaq do të shfrytëzohet për aktivitete kulturore të gjithfarshme.